Siç edhe e keni marrë vesh, rreth orës 10:40 në qytetin e Rrëshenit ka ndodhur një ngjarje e rëndë. Në lokalin e tij është vrarë me armë zjarri shtetasi Martin Marku Bardhi. Janë plagosur edhe 3 persona të tjerë që kanë qenë në tavolinë me të. Autorët e ngjarjes janë 2 persona të maskuar me një forestrat, e cila pak pas ngjarjes është djegur në fshatin Zyq. Nga shërbimet tona është vajtur më njëherë vendin e ngjarjes, edhe në ngjarjen e parë këtu ku kanë ndodhur vrasja dhe në kupën e digjit mjeti. Nga gjitha shërbimet, forca speciale Renea, forcat e ndryrjes shpejt, po kontrollohet territori në mënyrë intensive dhe gjitha drejtori të tjera kanë ngritur pika të shumta kontrolli për kapjen e autorëve dyshuar të ngjarjes. A ka ndonjë pistë të mundshme hetimes të cilat po referohet policia? Ne kryejmë veprimet e para për shitjen e ngjarje. Jemi akoma në fazën e parë, dihet konfliktet që kanë pas fisi Bardhi me fisit tjera dhe po punojmë për zbardhjen e identifikimit sa më të shpejtë të kapjen e autorëve. Automjeti i cili gjet i djegur në pronësi të kujt është? Akoma po kryejmë veprimet e para hetimore, para prake, shumë shpejt do ta mësojmë në pronësi të kujt është, do japim. Si është gjendja e tretë plagosurve? Gjithë janë nisur? Janë nën kujdesin e mjekëve, janë në spital. Kaç kemi për moment? Liga me viktimën kishin lidhje apo gjëra? Kanë qenë në tavolinë. Faleminderit.